Zonja dhe zotrin, ju përshëndes drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15 dhe zhvillimet e deri tanishme. Dalemi pa humbur kohë më gjërësisht. Sajmir Tahiri qëndroi i vetëm natën e tij të parë në burg për arsye sigurie. Burimet thanë se ati janë çuar nga familjarët vetëm cigare dhe veshje. Ish ministri ka qenë i tensionuar dhe i shqetësuar. Ai do të qëndrojë për 10 ditë në kushtet e observimit dhe më pas do të kalojë në regjimin normal të burgut. Natën e parë si i dënuar me 3 vite e 4 muaj burg për shpërdorim detyre, ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri e kaloi në qeli i vetëm. Në orët e vona të së premtes, ai u dërgua në godinën B, në katin e dytë të burgut 313 Jordan Misja, pak metra, larg gjykatës së posaçme, që dha për të edhe vendimin për dënim me heqje lirie. Për 10 ditë, drejtoria e përgjithshme e burgjeve do ta mbajë ish ministrin Sajmir Tahiri në një dhomë observimi. Në këtë ambient ku ai po vuan dënimin, ka vetëm një krevat, komedinën dhe tualetin brenda qelisë. Në dhomë nuk kishte sende të tjera të nevojshme, si televizor apo frigorifer, sende të cilat merren nëpërmjet familjarëve, pasi të kalojnë në regjimin normal të burgut pas 10 ditësh. Mësohet se mbrëmjen e djeshme Tahiri ka kërkuar nga familjarët vetëm rroba e cigare. Sipas burimeve nga drejtoria e burgjeve, ai u la vetëm në qeli për arsye sigurie, për aq kohë sa në këtë burg ka edhe të dënuar të tjerë që janë arrestuar gjatë kohës që Tahiri ka mbajtur postin e ministrit të brendshëm. ABC mëson se gjatë qëndrimit të tij në qeli, Tahiri është përshëndetur vetëm me gardianët, ndërsa është faqur i shqetësuar dhe i tensionuar. Pas seancash maraton, apeli i posaçëm e dënoi ish ministrin Tahiri me 5 vite burgim, që me gjykim të shkurtuar, dënimi ju ul në 3 vite e 4 muaj heqje lirie. Ai u shpall fajtor për akuzën e shpërdorimit të detyrës, ndryshe nga prokuroria që kërkoi dënimin me 12 vite burg për trafik droge e grup të strukturuar kriminal. Sipas gjykatës, Tahiri ka ndihmuar grupin e Habilajve në trafikun e drogës gjatë kohës që ka mbajtur postin e ministrit nga viti 2013 deri në 2017. Tre gjyqtarët që vendosën për dërgimin në burg të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri e kanë kaluar vetingun. Ata kanë një karrierë 10 vjeçare në gjyqësor. Dy prej tyre janë deleguar nga gjykatat e apelit në Rrethë. Pas disa dështimeve, për shkak të konfliktit interesit të gjyqtarëve të apelit të gjykatës së posaçme, Këshilli Lartë Gjyqësor komandoi një trup me 2 gjyqtar nga gjykata e apelit në Rrethe dhe një nga apeli gjykatës së posaçme për dhënien e vendimit për ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Kryesuesi i trupës gjykuese që vendosi 3 vite e 4 muaj burg për Tahirin ishte Engert Pëllumbi. I emëruar nga 2011 në gjykatën e Fierit, Pëllumbi është komanduar këshilltar ligjor në gjykatën e lartë në periudhën 2017-2020. Prej nëntorit 2020 ushtron funksionin si komanduar në apelin e Vlorës. Gjyqtari Engert Pëllumbi e ka kaluar me sukses vetingun. Ai është angazhuar në jetën akademike në Universitetin Aleksandër Gjovani në Elbasan. Gjyqtari Engert Pëllumbi, në vitin 2011, gjobiti për shpifje deputeten e Partisë Socialiste Ermonela Felaj për një deklaratë të saj ndaj një kompanie. Florian Kalaja është gjyqtari tjetër në treshen që dënoi Tahirin. Ai ka përfunduar studimet në shkollën e magjistraturës në vitin 2011 dhe është emëruar në të njëjtin vit në gjykatën e Vlorës. Në vitet 2016-2019, ai ka punuar si ndihmës magjistrat në gjykatën e lartë, ndërsa aktualisht e ushtron funksionin si gjyqtari deleguar pranë gjykatës së apelit Durrës. Është konfirmuar në detyrë nga vetingu në dhjetor të 2020-s. Paralelisht me punën si gjyqtar, Kalaja është angazhuar si pedagog në disa universitete, si edhe është autori botimeve në fushën e së drejtës civile. Pjesë e trupës ishte edhe gjyqtarja Igerta Hysi. Ajo ka përfunduar shkollën e magjistraturës në vitin 2010 dhe pas kryerjes së stazhit në gjykatën e Tiranës, u emërua në vitin 2011 në gjykatën e Fierit. Në dhjetor të vitit të shkuar, Igerta Hysi është emëruar nga KLG, gjyqtare në gjykatën e posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin e organizuar. Gjyqtarja e ka kaluar vetingun. Ka qenë një proces jo dhe aq i shpejt, pasi Komisioni Pavarur i Kualifikimit verifikoi 2 vendime të marra nga gjyqtarja Igerta Hysi, që kishin sjell lirimin e Arbeni Sufajt
i njohur ndryshe si Ben Qimia, i arrestuar në vitin 2014 për qëllime ekstradimi dhe i kërkuar asokoe nga drejtësia italiane. Në përfundim të procesit, ka rezultuar se vendimi i hysit është gjetur i drejtë. Kryeministri reagoi sot për dënimin e ish-ministrit të brendshëm Tahiri. I pyetur nga gazetarët, Rama tha se nuk komentonte vendimet e gjykatave. Për Tahirin reagoi në të njëjtën kohë edhe ish-kryeministri Berisha duke e quajtur dënimin simbolik dhe të trukuar. Kryeministri Edi Rama reagoi vetëm sot për vendimin e gjykatës së posaçme të apelit, që dënoi ish-ministrin e tij Sajmir Tahiri me 3.4 vite burg. Nuk u ndal gjatë tek dënimi, ndërsa vendimin i atribuoi faktit që Shqipëria ka një drejtësi të re që funksionon. Unë kam ditur mirë çfarë kam bërë kur kam udhëhequr reformën drejtësi. Dhe 100 herë të kthehesha mbrapsh, 100 herë do bëhet një gjë. Në të njëjtën kohë, me Ramën reagoi dhe ish-kryeministri Sali Berisha përmes rrjeteve sociale. Por ish-kryeministri nuk është vendosur drejtësi me dënimin e Tahirit. Sipas Berishës, dënimi me 3.4 vite burg është i trukuar dhe qesharak. Negociatat me Tahirin për këtë vendim Edi Rama i filloi me Gazdemin dhe i përfundoi direkt me Ëngjël Agaçin dhe Ulsi Manjën. Prandaj dhe avokati i tij sipër të fshehur suksesin e negocimit të vendimit, 3 vite e 4 muaj, që në çdo vend normal nuk mund të ishte kurr në 42 vjet, bërtiste në kupë të qiellit para kamerave, visi i çoni 2 paketa. Vendimi shënon triumfin e plotë të narkodrejtësisë së narkoshtetit. Berisha e quajnë Tahirin vetëm zbatuesin e politikës së kryeministit Rama për ta kthyer Shqipërinë në Kanabistan. Ndalemi më tej me të tjera zhvillimet të ditës, Shqipëria pozicionohet publikisht në krah të Ukrainës në konfliktin me Rusinë. Edi Rama tregoi hapur qëndrimin e Tiranës zyrtare sipas linjës së Shteteve të Bashkuara për këtë çështje. Kryeministri dhe ministra e jashtme dolën sot në një konferencë të posaçme shtypi. Shqipëria nuk do qëndroj larg dhe indiferente për tensionet që shkakton Rusia në Ukrainë. Përkundrazi, vendi ynë do të ketë një rol aktiv, duke qenë shumë pranë me SBA-n në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Shtetet Bashkuara dhe Shqipëria do të jenë bashkëpembajtëse. Ky është termi në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara lidhur me çështjen e Ukrainës. Rama u shpreh emocionuar për këtë vendim të dash dhe tha se është në vazhdim e mundimit për ta ngritur Shqipërinë në një nivel tjetër në arenën ndërkombëtare. Është pa diskutim një përgjegjësi e re dhe shumë e madhe, por edhe një konfirmim i padiskutueshëm i një Shqipërie krejt tjetër në arenën ndërkombëtare, një Shqipërie që vlerësohet. Dhe Shqipëria do të sidhet si e barabartë me të tjerët, siguroi Rama në konferencë. Mos e harrojmë asnjëherë për të qenë një vend që fjalën e vet e thot siç e mendon dhe mendon siç e thot. Dhe jo një vend që qëndron si një vrim e fundit e kavallit apo një pikë e fundit e bishtit dhe që vetëm tund kokën në shenja provimi. Situata në Ukrainë e cilësoi një konflikt të rrezikshëm dhe për të ka vetëm një zgjidhje. Ky është një konflikt goxha i rrezikshëm dhe tensioni në rritje është patjetër me një potencial rrezikshmërie të lartë. Dhe bëj pjesë në atë grup njerëzish që fatmirësisht nuk janë pak, që besojnë se rruga është bisedime me Rusinë. Indiferent u shpreh për letrën publike të ambasadës ruse të disa ditëve më parë, ku kërkonte që edhe Shqipëria të pozicionohet qartë për konfliktin që po ndodh në Ukrainë. Më tregoni një qeveri tjetër që është marrë me atë letër, sepse ajo letër nuk i drejtohet Shqipërisë. Madje shkoi më tej, duke e quajtur letrën pjesë e zhurmës në oborrin e Partisë Demokratike. Gjithë zhurma për letrën është pjesë e një zhurme folklorike në
tundin e Partisë Demokratike, i ta themi qartë. Nuk ka lidhje fare me ne dhe me qeverinë dhe me marrëdhënien ndërkombëtare dhe me Ukrainën dhe me Rusinë dhe me gjitha. Mbetemi tek politika, por flasim për çështjen e zgjedhjeve të pjesëshme të pritshme këto të 6 marsit. Kështu Partia Demokratike i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të shfuqizojë regjistrimin e koalicionit Shtëpia e Lirisë. Koalicioni u regjistrua si garues në zgjedhjet e 6 marsit një ditë më parë duke hequr prej tij Komisionin e rithemelimit të Sali Berishës dhe duke mbajtur LSI-n dhe PDK-n e Nart Ndokës. Sipas arsyetimit ligjor që ka bërë përfaqësuesi ligjori PD-s në KQZ, në përmbajtje të kërkesës dhe marrëveshjes ka referenca ndaj Partisë Demokratike të Shqipërisë. Një tjetër pikë që PD-ja e shet të palishme është mos përcaktimi i numrit të kandidatëve që duhet të propozojë secila parti politike brenda koalicionit. Do të ndalemi në Korçë, policia e këtij qyteti ka vënë në pranga 4 të rinj, ata akuzohen se i kanë marrë shumë të mëdha parash një 17 vjeçareje duke e shantazhuar atë. Një 17 vjeçare në Korçë është shantazhuar për një muaj në rrjetet sociale nga 4 djem. Ata i kërkonin shumë të mëdha parash, në të kundërt e kërcënonin se do ta denonconin për një vepër penale ku ajo ishte përfshirë. Burimet tregojnë se të rinjt mund të kenë pasur dhjenin që vajza kishte mundësi për të siguruar shuma financiare dhe i kanë bërë presion me një vepër penale që dyshohet se është e sajuar vetëm për të kërcënuar adoleshenten. Po si pas njëtit burim, kërcënimet e para adoleshentes janë bërë nga 19 vjeçari Kristian Ali. Më pas kanë vazhduar dhe 28 vjeçari Kasandros Pasholari nga Korça, 20 vjeçari Ervis Beqo nga fshati Neviqisht dhe 21 vjeçari Giulio Dapelari nga Barçi. Policia bën të ditur zyrtarisht se përgjatë një muaj, 17 vjeçaria ju ka dhënë të rinjve shantazhues, shumë të mëdha, që në total kapin vlerën 200.000 lekë dhe 8.000 euro. Por më pas, adoleshentja duke mos përballuar dot kërcënimet, vuri në dieni prindrit që denoncuan 4 autorët. Policia shpalli në kërkim Kristian Ali, ndërsa 3 rinjt e tjerë janë vënë në pranga. Ata akuzohen për veprën penale shtrëngim antikanosjes ose dhunë për dhënien e pasurisë kryer në bashkëpunim. Policia sekuestrohi 6.000 euro dhe 100.000 lek, që dyshohet se ja kanë marrë adoleshentes, një automjet tip Benz dhe 4 aparat celular. I riu që u gjeti i shkrumbuar mbrëm në makinën e tij në qaf krab si pas familjarve kuroi për depresion. Policia njoftoi se 32 vjeçari mund të jetë vetvrar duke u djegur. 32 vjeçari nga Elbasani, Armand Mici, kishte disa kohë që kuroi për depresion. Familjarët e tij e konfirmuan këtë fakt për grupin e timor, pakor pasi ai i dha fund jetës. Policia tha pakor pas ngjarjes se kishte dyshime që nën efektin e depresionit, i riu të jetë vetë djegur brenda në makinën e tij, mbrëmjen e djeshme në Krab, pranë vendit të quajtur Kryqi, në aksin e vjetër Tiranë-Elbasan. Ishin banorët e zonës që pan të parët mjetin që po digjej. Ata njoftuan policin që verifikoi se në mjetin tip Volkswagen Passat ndodhej edhe një trup i shkrumbuar. Disa orë më pas, policia identifikoi viktimën, pronari makinës Volkswagen Passat, që u gjetë e shkrumbuar. Zyrtarisht, policia bëri të ditur se viktima ishte një person që nuk ishte patur probleme apo dënim nga drejtësia. Burimet thanë se ai ishte tregtar automjetesh në Elbasan. Noteria Rezarta Koçi do të qëndrojë në qeli deri në përfundim të hetimeve. Në sallën e gjyqit ajo nuk preferoi të fliste. Dy ditë më parë, 40 vjeçaria u arrestua pasi dyshohet se ka përvetësuar shuma të mëdha parash përmes mashtrimit të shumë qytetarëve. Gjykata e Tiranës caktoi arrest në burg për noterin Rezarta Koçin, e arrestuar për vjedhje dhe shpërdorim detyre. Në sallën e gjyqit, 40 vjeçaria nuk dha asnjë dëshmi. Por tha se ndihej e kërcënuar dhe se për shkak të gjendjes së saj të rënduar, do të dëshmonte në një moment të dytë. Nga hetimet ka rezultuar se janë të paktën 15 qytetar të mashtruar nga noteria, duke përvetësuar një shumë që kap vlerën e rreth 2 milion eurove. Por hetuesit kanë bindjen se numri qytetarve të mashtruar prej saj është edhe më i lartë. Një prej rasteve që përmendet në dosjen e prokurorisë është ajo e një qytetari që kishte shitur një banesë prej 72 milion lekësh.
Parat noteria nuk i kishte kaluar në llogarinë e ngrirë, por në ato personale. Po të njëjtën skem, Koçi ka përdorur edhe me qytetarët e tjerë. 3 muaj më parë, në zonën e komunës së Parisit në Tiranë, makina e saj Range Rover, që ishte e parkuar, shpërtheu me tritol. Ngjarja është ende e pasbardhur dhe pa autor, por policia dhe prokuroria kanë dyshimet se shkaki i kësaj ngjarje janë konfliktet e noteres. Reperi Ervin Selita, i njohur me emrin e artit Vince, është lënë në masën e sigurisë arrest në Burg nga gjykata e Tiranës. Pak ditë më para, ju arrestua bashkë me të dashurën e tij pasi tentoi të vriste pronarin e një hoteli në zonën e Saukut, i cili u kërkoi kartën e identitetit. Ervin Selita ka precedent penal. E dashura e tij, 30 vjeçë, u arrestua për mos kallëzim krimi, ndërsa në kërkim vijojnë të jenë dy shokët e tij për përkrahje të autorit të krimit pasi fshehën pistoletën e reperit. Plasim tej për situatën e koronavirusit në vendin ton, kurba e të infektuarve nga COVID-19 ka rënë në këtë fillim shkurti, ndërsa vdekjet mbeten ende të larta. Në 5 ditët e para të muajit u regjistruan 25 viktima, teksa në të gjithë vendin aktualisht ka rreth 15.000 persona pozitiv me COVID-19. Shkurti po shënon rënje të infektimeve nga varianti Omicron. Ndryshe nga fundi janarit, kur të prekurit aktiv, arritën në rreth 24.400 persona, numri tyre ka zbritur me rreth 9.000. Aktualisht në të gjithë vendin ka afro 15.200 persona pozitiv. Ashtu si nga fillimi i pandemisë COVID, Tirana vijon të jetë vatra kryesore e infeksionit, me më pak raste në institucionet arsimore si pas hetuesve në teren, dhe më tepër në zonat periferike të qytetit. Ndiqet nga Fieri, Shkodra dhe Vlora. Në të dhënat zyrtare bie në sy Durrësi. Në fillim të janarit renditej ndër 3 qytetet e para për numrin e të infektuarve ditor, ndërsa tashmë ka zbritur në 3 të fundit. Rënje ditët e para të shkurtit kanë pësuar dhe të shtruarit në spitale. Aktualisht në mbikëqyrjen e mjekve janë 41 të sëmur më pak se në fundin e janarit, kur u shënua dhe numri më i lartë i pacientëve në infektiv. Ndërkohë të larta mbeten humbjet e jetës. Nga 31 janari deri më 4 shkurt, sipas raportimeve të Ministrisë së Shëndetësisë, COVID-19 shënoi 25 vdekje. Rreth 30% e fëmijëve vuajnë nga dermatiti atopik. Sëmundja e lëkurës, sipas mjekëve, përkeqësohet nga temperaturat e ulta. Alergologja Maria Zoto nga Spitali Higeja tregon se ky problem mund të jetë tregues i alergjive të tjera dhe apelon për të kryer testet e alergjisë. Ulja e temperaturave po përball mjekët me fluks pacientësh që shfaqin probleme me lëkurën. Pjesa më e madhe janë fëmijë të cilët vuajnë nga dermatiti atopik. Alergologja Maria Zoto në Spitalin Hygeja në Tiranë tregon shenjat kryesore dhe i bën thirrje prindërve të kryejnë të vegjëlve testet e alergjisë. Është një problem kronik i lëkurës, i cila shoqërohet me një lëkurë të thatë që kruhet, që formon disa si bulza të vogla që mund të lëngëzojnë, që mund të formojnë dhe kare. Dermatiti atopik, shpjegon mjekja, mund të jetë tregues i alergjive të tjera tek të vegjlit, nga ato ushqimore deri tek astma. Ne e gjejmë shumë shpesh të lidhur edhe me format e tjera të alergjisë, si për shembull më vonë mund të shfaqet rinitja alergjike, astma alergjike, dhe tek është parë që dermatiti atopik i rënd shoqërohet shumë shpesh me alergji ushqimore. Është e rëndësishme që të kujdesemi vazhdueshëm për lëkurën, që lëkura të hidratohet veçanërisht tani që është ftohtë në dimër, që të kujdesemi edhe për ambientin, vjet re që kur ambienti është shumë i ngrohtë, shumë i nxehtë, shtohen simptomat e të kruarit. Të kujdesemi me detergjentët dhe nëse të gjitha këto këshilla nuk kanë ndihmuar, sigurisht që duhet të drejtohemi tek mjeku specialist. Dermatiti atopik prek më shumë fëmijët dhe më pak të rriturit. Rreth 30% të vegjëlve vuajnë nga kjo sëmundje. Familja Bariami në Sarandë jeton me 3 fëmijë të mitur në kushte tepër të vështira ekonomike. 9 vite më parë ata kanë lënë Elbasanin pasi në Sarandë kishin më shumë mundësi për punësim. Por tani kërkojnë ndihmë nga bizneset e zonës, si edhe nga vetbashkia për një vend pune të përhershëm.
9 vite më parë, familia Bajrami u zhvendos nga një fshat i Elbasanit për një jetë më të mirë në lagjen 6 të Sarandës. Vitet e para punonin dhe siguronin të ardhura. Me kalimin e viteve, filluan të hasin vështirësi për të punësuar. Sot, çifti Bajrami bashkë me 3 fëmijët e mitur, jetojnë në varfëri ekstreme. Në këtë banes, kuqiraja kushton vetëm 3.000 lek në muaj. Si të shihet nga pamjet, ju rrezikohet jeta dhe shëndeti. Burri qa punojmë ham, pun kujde, të ardhura nuk kam, për krajet sociale nuk kam, ndim nga shteti nuk kam, këto kam që shikoni vetë, këto janë të gjitha të falura nga kumshit. Që do të kalosh të muaj? Ja, vaj, krips, makaron supe, këto është të... Ke bler apo të kam falur? Për edhe me të bleme, edhe me të bleme. Në për dyqane, ke lista me borxhet? Kam, si s'kam, shumë kam. Do marrë nga kitë dhe ushje shmit. Prej lagështis, djali vogël sëmurat shpesh. Ndikon keqë, aja keqë, ndikon se më ka thënë dhe doktorët që djalin du të largosh, po unë s'kam ku të largohëm, se s'kam mundësit marrë shtëpi me qëratë të shtrenë, se duhet paguar. Riga e keqëja. Të janë sëmurë fëmijët? Po, po, quni po sëmurët, vazhdimisht, ku është dimër, këtu se të dorëm do të lagështinën. Në këto ditë të ftohta, mblidhen të gjithë në një dhomë, nuk kanë lek të blendru. Shkarpat i mbledhi në natyrë. Po kam pasur shumë ftohtë, po ja, gjejmë dru ngrofemi. Po drut ku i gjeni? Për dalla, ja. Marim karrocën, për dalla. Burri që merr motorin ndonjëherë, ikëm për dru. Të rasën e kemi mulura me mushama, se beton nuk manë se shlek shtirë dhe birë, së vaja poshtë. Flem këtu të tërë. Ku flini ju, me si regulojani për të fjetur? Po ja, vajza na për divane, unë me djalin poshtë. Vjollca nuk do t'i shtri dorën askujt, por do vetëm një punë të përhershme, ndaj kërkon ndihmë nga bizneset apo nga pushteti vendor. Shefja e redaksisë së filmit në arkiv, Eriona Vyshka, gjeti rastësisht tek librat që shiten në rrugë një kopje të rrallë të novelës Tana të Fatmir Gjatës. Libri është botuar 64 vite më parë dhe mban në ballim portretin e aktores Tinka Kurti realizuar nga piktori disident Edision Gjergo. Në një intervistë për ABC-n, Vyshka thotë se filmi i parë shqiptar tashmë është restauruar dhe pritet që të ketë edhe një rrugtim të ri në kinemat europiane. Ky është një libër i rrallë botuar 64 vite më parë, në po të njëjtën kohë kur lindi dhe filmi i parë shqiptar, Tana. Eriona Vyshka, shefja redaksisë së filmit në arkiv, këtë libër, me kopertinën që mban firmën e piktorit disident, Edison Gjergo, e ka blerë në një pikë shitje librash të përdorur, pus rruga. Ma kapi syri me një herë, njoha portretin e Tinkës, dhe kur zbrita e sytë poshtë ishte Tana, kështu që pa tjetër që thash këtë libër do ta marrë për bibliotekën e arkivit. Është një botim i dytë i ripunuar dhe shohë vitin e prodhimit 1958 dhe ka të bëjë pikërisht me vitin e prodhimit të filmit Tana dhe me sa duket është me njëherë pasi ka dalë filmi Tana, pasi piktori Edison Gjergo ka marrë për imazh dhe personazhin e luajtur nga Tinka Kurti. Me gjithë në arkiv, ruhet skenari tekniko-regjizorial, foto të kinoprovave, madje dhe puthja e parë në kinema, e cila nuk u shfaq, një kopje e tillë, me portretin e Tinka Kurtit, mungonte. Tashmë, ky libër i veçantë i shtohet bibliotekës së arkivit. Mendoj që ky libër merr peshë edhe nga vetë coveri, sepse është një piktor i cili realisht ka shumë pak vepra të mbijetuara për fakt të sistemit. Është e pika yjeve të mëngjesit që ndodhet pikërisht tek Galeria Kombëtare e Arteve dhe shumë pak të tjera që i posedon Bashortja. Dhe kjo është një gjë besoj shumë e bukur dhe nuk besoj se ka shumë kopje të tilla tani. Asu nuk besoj dhe unë çudita që Edison Gjergo kishte bërë edhe ilustrimin e kësaj kopertine dhe është një vlerë shtuar edhe për bibliotekën e arkivit ton. Sa lek e blesh këtë? 200 lek. 200 lek, pra, një pasuri dhe një thesar që i përket 64 vite të më përpara dhe tashmë është pronë arkivit të filmit falitur. Padyshim aty ka thesare, kështu që duhet bër një vizitë vazhdueshme her pas hershme për të hulumtuar dhe për të zbuluar thesare që mund të duhen bibliotekave personale apo institucionale të bukinistët. Thank you.
është imazhi i figurës së zërit që do të ketë filmi Tana, së shpejti, pas përfundimit të restaurimit të tij. Tana. Janë duke u mbyllur detajet e fundit të restaurimit, falë bashkëpunimit me laboratorin Cinegrel në Zvicër dhe falë kurimit kuratores Luis Bukart të këti projekti. Dhe shumë shpejt do të kemi dhe premierën e veprës e restauruar filmit Tana. Vyshka thot se me këtë imazh të ri, pritet të nis edhe një rrugtim në festivale europiane. Kuratorja Luis Bukart po sheh edhe mundësinë për ta bashkangjitur si pjesë e programeve të retrospektivave të festivaleve europiane. Subjekti i filmit trajton temë nga jeta shoqërore e fshatit, në skenar të Fatmir Gjatës mbështetur në novelën me të njëjtin titull. Regjizori i parë i filmit artistik është Krisaq Dhamo e muzika e filmit është shkruar nga Çesk Zadeja. Filmi trajton një lloj dashurie drejt përparimit. Këtu është realizuar pufja e parë në filmat shqiptar. Nga ky çast, ju desh të prisnin deri në vitet 90 regjisorëve shqiptar që ta ripërsërisnin skenën e puthjes në ekranin e kinemas. Prodhimi i rakis në mënyrë artizanale është një traditë që po trashëgohet edhe tek të rinjtë. Personazhi i reportazhit në vijim është një 26 vjeçar nga Pogradeci që ka mësuar nga gjyshi dhe nxjerr raki rushi. Do të ndjekim materialin. Ky 26 vjeçar nga Rëmenji i Pogradecit prodhon rakin e tërfshatit në punë shtënë trashëguar nga i gjyshi. Mohamed Dervishllari pret çdo mëngjes bashkëfshatarët e tij që sillin butet me bërësit e rushit. Ju zdi fshatarve, ta e marrin me shpijo për të pirjo, për të qitur. Ka kush e ke mësuar këta, nxirin e rakit? Nga babi. Ka rakit nxini në një dit? Po gjerë 5-6 bidon, dukun tash. Ndërko, kur fillon puna dhe mbaron? Fillon në orën në 6 të mëngjezit e mbaron nga orën 8. Kështë e lopshme? Jo, shumë e lopshme, po dhe të kesh drujnë të rish. Zirja rakis kërkon që kazanët dhe lullat të jenë samë sterile. Procesi parë është hedhja e bërësive në kazan. Më pas, kazani izolohet. Kjo është brume, i bëjmë e baki për të zënë kazan që të mos dali avlli. Hi kemi shtenën për arsye që të hiqet në qikë me lejtë nga kazani, se po t'jen vetën brume gjithet shumë. E pas është në qikë shtirë për të hequr. Bëjmë zjarin aty poshtë edhe fillon të ngrojë gjithë të marri valjë. Më mindi që merë valjë, bëhet avull, avulli kalon në për tubët, vetën e sistemi ftojës. Avulli kthehet në raki. Sa zgjat ky proces? Ky proces zgjat rreth 4 orë gjysmë. Varet edhe nga drusët si janë, varet nga moti. Kur bërësit janë shumë të thatë, Muhamedi i shton uji. Ti hedhim çik ujë se bërësia është e thatë. Nuk kishte verë. Me s'kishte verë, ti hedhim çik ujë që të mos ngjitet. Për të kuptuar nëse rakia është gati, bëhet kjo provë. Nëse ka me alkohol në prepirët, apo nuk ka me. Kur nuk ndizet me, kjo e hedhim këtu dhe nuk ndizet me, atëre do me thënë që alkohol s'ka me aty. Kërë kam baruar si proces, fare. Kjo e tundi me rakini që... Pra jemi në nxjerrjen e rakis, procesi fundit pra. Këtu e kemi bërë rakin të mamë për të pirin, 21 gradë, si që duan bilejti. Bashk me tatin, punojnë nga mëngjesi në darkë, për 3 muaj, dhe fitojnë rreth 2000 lek në ditë. Një pjesë të parave i kursejnë për të ushqyer gjatë muajve të tjerë. Dhe këtu kemi përfunduar gjithçka të përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Bashkë miru pafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.